Përshëndetje Living. Sot do jemi disa minuta së bashku me mua dhe çantën time. Tani tek xhepi anësor, nëse do më duhet ta nis këtu, gjithmonë lë çelësin e makinës, që ta kemë komodë që mos rri të hap çantën disa herë dhe një pako çunçakiza. Sa po e hap, sigurisht gjëja e parë që besoj nuk i mungon askujt është një portofol që brenda janë lekët me kartat. Mbaj gjithmonë një pasqyrë të vogël. E brenda çantës pas kam patur edhe një palvadh, ndoshta duhet i vendosja tani. Çelësat e shtëpisë, të garazhit, çipi ascensorit. Pastaj kalojmë tek produktet që, okay, të gjithë i dua. Lapsi buzëve, lipstiku, një buzëkuq. Dhe një parfum që është size mini për çantën. Që më qenë kujtova të hedh pak tani. Kjo kohë e bukur sot bashkë me parfumin bën një super energji. Okej, kaq ishin. Nuk kam shumë, por as pak jo. Tani do më duhet të largohem të shkoj tek baby Damian. Shumë faleminderit që e ndoqët videon. Ndiqni çdo video që hidhet këtu. Ju pulc, mirupafshim, do shihemi bashkë në projektet e tjera.